Për këtë pikë duhet të sqaroj që të gjitha lëvizjet e bëra në policinë e shtetit janë bërë bazuar në aftësitë profesionale të drejtuesve të policisë apo të punojësve të tjerë të policisë dhe kjo është bërë në konsultim me institucionet cilat monitorojnë policinë e shtetit për sa i përket figurës dhe integritetit tyre. Në lidhje me rastin e vrasjes në Fier të fëmijës mitur, unë duhet përmend dhe një herë, pavarësisht se e përmenda në fazën e parë, besoj që kjo përgjigje do të marri do të jetë dhe për disa nga pyetjet e tjera të deputetëve dhe anëtarëve të këtij komisioni. Atëherë shkurtimisht duhet të sqaroj që autori i ngjarjes vrasjes në Fier, Klodian Çalamani, nuk ka qenë jashtë vëmendjes policisë shtetit, pasi është verifikuar dhe kontrolluar në vazhdimsi nga shërbimi policore dhe këto janë të gjitha rastet të dokumentuara. Ky person ka qenë i arrestuar dhe i dënuar për një për veprën penale të heqpalisjes me lirisë e tjerë. Ndërkohë, pas daljes së tij nga Instituti i Vojtës, Instituti i Ekzekutimit dhe Vojtës së Dënimit, nuk ka pas më informacione lidhur me këtë tendencë apo figurë krimi. Të gjitha informacionet në drejtim të aktivitetit kriminal, si themi, të këtij shtetësi kanë qenë për vepra të tjera penale në fushën e vjedhjes. Ndërkohë, në datën 19/4/2021, ora 14:01, është verifikuar shtetësi Klodian Çalamani në fshatin Grecalli nga specialisti policisë zonës. Nuk ka pas probleme. Në datën 19/5/2021, ora 13:05, është verifikuar i njëjti shtetas nga specialisti policisë zonës dhe është kontrolluar, nuk ka pas probleme. Në datë 9/7/2021, ora 16:13, është verifikuar dhe kontrolluar dhe nuk është konstatuar asgjë kundralishme. Në datë 9/7 përsëri është kontrolluar dhe verifikuar nga specialisti policisë zonës. Gjitha këto janë veprime që janë dokumentuar në sistemin e policisë shtetit. Në datën 13/8/2021, ora 15:35, është kontrolluar shtetasi Klodian Çalamani nga specialisti policisë zonës dhe nuk ka pas problem. Në datë 22/9 është kontrolluar në orën 01:12 nga punonjësi patrullës policisë dhe nuk ka pas probleme. Po kështu do të thotë që informacioni i fundit në marrë rrugë operative lidhur me aktivitetin kriminal të shtetësi ka qenë datës 11, ndërkohë që ngjarja ka ndodhur në datën 16 dhe përsëri ky informacion ka qenë në fushën e vjedhjes apo në fushën e krimit kundër pronës. Nuk ka pas informacion lidhur me aktivitetin e këtij personi në drejtim të krimeve të rënda apo krimeve të dhunshme. Për vrasjet po ngrihen grupe pune. Nuk ka pasur më parë. Atëherë duhet që të risqaroj, nëse nuk kam qenë i qartë në lidhje me këtë pikë. Për çdo rast kur ka ngjarje të rënda, ngrihen grupe pune. Nuk është se ngrihen tani grupet e punës, se janë ngritur më vonë. Duhet që të jemi qartë, ndoshta ka qenë një moment që nuk e kam sqaruar unë qartë. Në çdo rast kur ka ngjarje të rënda, përveç ose paralelisht me gjithë detyrimet e tjera dhe veprimet që kryen policia e shtetit, një nga masat operacionale që merret janë ngritja e grupeve të punës në përbërje të cilëve ka specialist të fushave ndryshme të cilët punojnë për zbardhjen e ngjarjes. Lidhur me kanabisin, raportin ndërkombëtar paraqitet ndryshe, e paraqet situatën ndryshe. Duhet të sqaroj që vitin e kaluar bashkë me autoritetet policore lisbatuese italiane është dal me statistika të përbashkëta, gjë e cila do të ndodhi edhe këtë vit, ku në datën 11/10 2021 është planifikuar.